Vlora është bërë një destinacion tërheqës për ata që kërkojnë relaks dhe aventurë. Plazhet e Vlorës po presin fluksin e turistëve këtë sezon veror, duke ofruar një eksperiencë të paharrueshme për vizitorët nga e gjithë bota. I love it. E dashuroj Vlorën, është shumë e bukur. It's amazing. Është fantastike, plazhet, pamja e mrekullueshme, njerëzit, ushqimi. Do të kthehem këtu sërish sepse më pëlqen shumë. Në mesin e tyre ka dhe nga ata emigrantë shqiptar që po kthehen për të shijuar pushimet. Si vjetë është bërë më e bukur. Më e bukur. Më pëlqen shumë. Plazhet dhe çdo gjë tjetër. Suedi. Të treja. Shumë, plazhi më i bukur, turizëm më shumë, vendet më të bukura. Ashtu siç Vlora mirëpret turistët, gjithashtu ofron një platformë për të promovuar edhe vlerat e saj kulturore dhe historike, duke i ftuar vizitorët të zbulojnë traditat e këtij destinacioni. Por më të frekuentuara mbeten plazhet, ato të cilat do të vazhdojnë të tërheqin me mijëra turistë edhe këtë verë.